Të rishikues të televizionit e UTA, përshëndetje. Kësaj radhe jemi në një emision sportiv, një emision shumë mund të themi interesant për të rishikuesit ta. Këtu pranë meje qëndrojnë dy fytyra, mund të themi tashmë të njohshme për nga çaj përket sportit, tenisit. Mund t'ju prezantoj drejtorin udhëhesin e klubit tenisit Belvi, siç është Senat Tafa, po ashtu dhe antarin e këtij klubi Rezart Cungu. Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur. Shëndetje, nisit. Senat, ju tash të jeni edhe u heqet si këti klubi, qka kemi të rejti, qka të klubi tenisit me turnejet e ndryshme? Përshëndetje edhe një herën, kësa i radhe vime në disa prej aktivitetet të klubi tenisit Belvit, si aktivitetet të cilat mund të themi se janë edhe si përfundimi vitit. Në klubin tonë, njëni prej aktivitetetve ishë përfundimi i turneu ndërkumtari cili ishë në bajtur këto dit në klubin tenisit Belvi, dhe suksesi antarit tonë Rezarcungut i cili vetë do të flasë për shtype dhe lojtë cilë ti ka zhulluar në turnet dhe mund të themi se je frutet e punësi që i kemi zhulluar gjatë ti vitit jemi të i korë në këtë kohë për rjedhe në turneot të cilin e zartë i ka lutë atjem me sigurit për shtype do t'i flasë aj kurse unë do të ndërhyjë ndërkohë për. Atëherë kalojmë tek Rezarti. Rezarti, ju keni marrë pjesë dhe mund të themi dhe për herë të parë në turneu në Master në Europë, në Regio Kalabrë mund të themi. Si e keni kaluar këtë turnej? Po, kjo ishte hera parë që ishe në Masters në Regio Kalabria dhe aty ishte turneu ku kanë marrë pjesë vetëm 8 lojtarët më të mirë të Evropës dhe unë ishe njëri prej atyne, organizimi ka qenë mjafti mirë dhe kanë qenë lojtarë jashtëzakonisht të mirë. Para se të shkonit në Itali, si ishte forma juaj fizike, sa në keni qenë përgatitur për këtë turne? Po, sigurisht kemi bërë stërvitje, gjithdo ditë kemi ushtruar nga 5-6 orë, mëngjes, pasditje, kemi bërë trenime, kondicje, gjitha dhe jemi përgatitur i mjaftë mirë për këtë turne. Kur keni pritur në Master, në Reggio Calabria, para se të keni filluar, ndeshën e parë, keni pas përkrahin nga publiku? Po, sigurisht kam pas përkrahin nga publiku, sepse ishin mjaftë interesuar aty dhe kanë shikuar meqet të cilët janë bajtur aty, dhe gjithashtu dhe meqet të jenë. Se për këtë sponsorve, keni përkrahës këtë sponsorve? Për pajisje të tenisit kam babullatin, ndërsa nga sponsoret kam vetëm sponsorin cu nga në ko, i cili ishti vetëm sponsorit i cili me përkrahua. Ndeshta të ndërlidhë në bisedën në Rezartit, qeshtje në turneot, i cili ishtë në bajtu në Regio Calabria, është njëri ndër turneot ma kërësor për fundimtar të vitit, ku lojtarë gjatë tërë vitit përgaditen që të marrin pjesë dhe të përfundojnë në pozitët cilat i bartin në këtë turne. Vetë pjesmarë Rezartit në këtë turne të regonë se puna, përgaditja fizika edhe angazhimi i stafit cilë punoj me Rezartin, trajneri, Rezartin, sparing partner, gjithë tjertë, familja, dhe me thanë, gjithë to, dhe me thanë, duhet të ndërlidhe një komponent për të arritur dini në këtë nivel. Si në pas informatëve si i kam une prej njerës të cilët i kam për cilë Rezartin në turne, nivelli i këti turneut të regën një angazhim pak ma të lartë në shteteve tjera, gjë që na fatkesisht për momenti nuk e kemi, për krahin e shtetit tonë, të cilët për momenti nuk janë të nadal në ndim në të njërë se si i dalin federatat tjera, shtetet tjera, lojtarve tjera, cilët janë gjendje me gjithë ekipet, me gjithë stafin e federatës dhe trenerve dhe lojtarve tjetë të shkojnë atje t'i ndihmojnë, t'i motivojnë lojtarët e vetë, t'i napin një mbështetje qofë si spektator, qofë si këshiltar, shto që i ma mërë mendja se ishë një punë e madhe ishba dhe pse janë evidente në disa mungesa nga federata, por edhe si ne si fillestarët në këtë turne. Kalon të këtë ndeshje, të keni pasur ndeshje, me ndoj një të katër në finalës kundër një kundërshtar nga Bosnia, po? Po, mes pari kisha një kundërshtar nga Bosnia, i cili është pra lojtari me i mirë i Bosnës, dhe ishte një ndeshje mjaftëzakonisht e zoshme, vështirë, ku kisha mujtër me rezultatin 7-5-7-6, ku ndeshje e zjatë rrëth 2 ore gjysë, dhe ishte mjaftë ndeshje e vështirë, por kam arritur që ta mund
lojtarin nga pas. Zërë të shkum të vendi i tretë, si e keni fituar? Pa, për vendin e tretë unë jam ndeshur me lojtarin nga Ukraina, Lobak, i cili, dhe ajo është një ndër lojtarit më të mirë, pra është një ndër lojtarit më të mirë të Evropës, dhe ishte mjeç jashtëzakonisht i vështirë, sepse ishte në tre seta, gjatë 3 orë, dhe setën e parë kam humbur, sepse nuk isha mjaft i koncentruar, dhe pastaj setën e dytë dhe të tretë kam arritur të luaj lojën time, i cila nuk i ka përshtatur atij dhe kështu e kam mbajtur. Se i përket vendit parë, e kush është shpallur fituesin këtë? Pa, fituesi këtë turnet është shpallur hungarezi, i cili më kam poshtë mua Matë Valkos. Një humbje në njësën finalin nga hungarezi, Matjas Valkes, si e përjetuat? Pa, si e vjoj ndeshja, keni pasur probleme? Kjo meq ishte mjaft meq i vështirë, sepse kjo lojtari pra ishte një ndër lojtarët më të mirë në botërin, 16 vjeç, dhe unë kam luajtur mjaft mirë, ishte një ndeshje e vështirë dhe disa pika në ndikuar që të ndryshoj meqin. Ishte në të vërtetë tre ndeshje shumë të rëndësishme për ju, ishte një turnir shumë i suksesshëm, mund të themi për ju. Cilat çka keni në vim, çka synonin të ardhmen? Pra, me këtë turnir un kam dal i tretë në Evropë dhe kjo është turniri përfundimtar i këtij viti deri 16 vjeç pra. Dhe tani do bëj stërvitje, mjaft stërvitje dhe do përgatitem për turnire tjerë. Mirë, të uroj suksese. Faleminderit. Kalojmë tek Senadi. Si është gjendja tash momentale në klubin e tenisit Bellevue, kur filluar regjistrimet për të ri? Që unë për momentin, para se janisim me natat tona në lidhje me aktivitetet dhe angazhimet të klubit Bellevue, do të mundohem edhe unë një mendim të japi për këtë turneu në cilin e ka zhvilluar Rezarti në Reggio Calabria. Vetë fakti i pesmarës Rezarti në turneu dhe me thanë shumë, lojtari Valkush njifet prej lojtarve më të mirë, në më thanë Rezarti e cekë dhe në 16 vite, dhe suksesi jonë ishë se ne kemi arritur dhe një nivel që një tapu se dë të jenë vendimtar në përfundimin e lojës. Do në të thotë se lojtarë matë mirë botëror nuk janë fartë lartë neshë. Dhe ishë qeshtje kohë, nëse na vazhdojmë me këta aktivitete, me këto punë, qofë nivel klubi, qofë nivel të individual të Rezartit edhe të përqezve të ti, me ndoj se një të armë të afert, shpet do të ndodhë që Valkush të mposhtet, dhe ne të dalim në mesin, edhe pse jemi në mesin të matë mirëve, por të dëshmojnë se jemi në nivel me ta. Lojtari i Bosnjës tash me i njofur për humbjen nga Rezartit, atë miritoj pak të qeshëm, mërë pak të qeshë se Rezartit tash me njëf lojtari nga Bosnja dhe ishë basi si lojtari i cili poshtet vazhdimisht nga Rezarti, mirë po adha ishë lojtar shumë e mirë, kështë që mund të themi arritja nivellit të tenisit në cilësia, arritet ishë shumë e mirë dhe shprezëdhënse, kështë që në besojmë se në vitin arshëm do t'i te kalom të pengjesat për momentin që janë duke në ndodhë dhe sukseset arshme. Saj për këtë klubit të tenisit mund të themi se kë tri javët e fundit kena pas tre turneu në nivel të Malezi 10 vjetë dhe 12 vjetë dhe përfundimisht këto ditë shtunët dhe të djele ITF turneu të ndërkomtar për senior ku kena pas një pjesmare të madhe të lojtarve ku kena pas një pjesmare të madhe dhe lojtarve vendorë që ka ishë shumë gjahë mirë, që ka ishë gjahë mirë për tenisin e Ulqinit, për tenisin e Malit Zi, dhe nuk kanë munguar edhe sukseset për lojtarve tonë, në kategorin qifteve, lojtari nga Ulqini me një lojtar nga Podgorica, Malis Dervishi dhe Alan Sjeri që janë shpat fitus të kategorisë të qifteve, kurse në kategorit single, lojtar tonë tjertë, Mehmet Molla Beqiri, Rasim Mujali dhe lojtar tjertë, dhe me thanë ka janë rritë dhe një nivel të duhur dhe kanë arrit edhe fituarë mirë, po dhe nuk kanë arrit të plasohen në finalet të turneu. Kjo ishtë turneu i tret i radhës i Ulqini Open 2014, i cili arriti të ofrojnë në qytetin tojnë vendas të shteteve të huja, në thanë si prej Italie, prej Kine, prej Polonie, prej Rumunie, lojtar, skuadra e Shqipëris ka arsi delegacion për Shqipërie, skuadra Kosovës, shtu që mund të themi se dita ditës edhe në klubi si klub porritet edhe turnet që janë duku në bajtur këna janë të rritë në një nivel më të lartë. Unë ju falënderoj që ishit pjesë e intervistës televizionit Teuta.
Lazar të lirë të rojë suksese. Faleminderit. Shpresoj që të korrësh fitore më të mëdha në turne më të mëdhej. Televizor të shikues të televizionit Teuta, ju përshëndes që ishit pjesë e këtij emisioni sportiv. Ju përshëndes deri në emisionin e radhës. Signori consiglieri del circolo, grazie. Classificato, medaglia di bronzo, Rezar Kungu.